Partia Demokratike u mblodh mbrëmjen e së hënës për të dëgjuar fjalën përshëndetëse të presidentit Joe Biden, vendimi të cilit për t'i dhënë fundi kandidimit çliroi energji të reja me ngjitjen në krye të garës të zëvendës presidentes Kamala Harris. Konventa Demokrate nisi të hënën në Chicago dhe mbrëmja e parë ishte konceptuar si një kalim i stafetës te kandidatja e përzgjedhur nga vetë presidenti Biden. I prekur pas fjalimeve të bashkëshortes dhe vajzës së tij, presidenti bëri thirrje për të votuar për kandidaten demokrate për presidente Kamala Harris. Ai rikujtoi momentet e vështira kur bëri betimin për të marrë detyrën e presidentit mes periudhës së vështirë të pandemisë dhe atyre që i quajti kërcënime ndaj demokracisë amerikane. Besoja atëherë dhe besoj tani se progresi ishte dhe është i mundur, ashtu siç është i arritshëm dhe se ditët tona më të mira janë ende përpara. Dimrin e kemi lënë pas. Qëndroj përpara jush plot mirënjohje për të raportuar se demokracia ka mbi zotëruar. Biden tha se gjithnjë kishte dashur një Amerikë me shanse të barabarta për të gjithë, të vendosur për të lëvizur përpara dhe për të mos u rikthyer tek urrejtja dhe dhuna e çfarëdo lloj forme. Ai premtoi se edhe Harris ashtu si vet ai do t'i kundërvihet në skenën ndërkombëtare e regjimeve totalitare. Asnjë komandant i përgjithshëm nuk duhet të përkulet përpara një diktatori, siç vepron Trumpi me Putinin. Unë nuk e kam bërë kurrë këtë. Dhe ju premtoj se Kamala Harris nuk do ta bëj kurrë këtë. Biden kritikoi jashtë për kandidatin republikan për president Donald Trump, duke thënë se e la Evropën dhe NATO në gjendje të dobësuar dhe se u dhe shumë punë për të forcuar Evropën dhe për të zgjeruar NATO-n. Ai tha se Putin mendonte se do ta merrte kryeqytetin e Ukrainës Kievin brenda 3 ditëve. 3 vite më vonë, Ukraina është ende e lirë, tha presidenti, pak para se Biden të ngjitej në podium. Zëvendës presidentja Harris i bëri një surprizë delegatëve duke u shfaqur vetë në skenë. Joe, thank you. Joe, faleminderit për udhëheqjen tënde historike, për një jetë të tërë në shërbim të vendit tonë dhe për gjithçka tjetër që do të vazhdosh të bësh. Të jemi mirënjohës përgjithmonë. Mesazhin mbështetje e pati më pas edhe nga ish sekretarja e shtetit Hillary Clinton, e cila përshëndeti Bidenin për vendimin e tij për të tërhequr dhe tha se tani po shkruhet një kapitull i ri në historinë e Amerikës.